Hoxh, ja kam nis të falem, është e vetmja në shtëpi që falet. Si ti bëj edhe këta të fale? Elus Allahun e lartësuar që të të forcoj, elus Zotin e gjithësis që t'i udhëzoj edhe familjarët e tu. Të këshiloj që sa më shumë lutje, sepse Allahu i lartësuar është ai që udhëzon kënd të doj. Prandaj, lutë Zotin e gjithësis që t'i udhëzoj, t'u amundësoj edhe atyre t'a falin namazin. Po ashtu, rahas lutjes normal edhe këshilla. Këshilloj, sepse namazi është shtylla e dytë e islamit, është puna e parë për cilën do të pyetemi në botën tjetër, është lidhja e robit me Zotin e gjithësis. Kush i fal 5 vaktet i premtohet ati gjenneti, është mirësi pra për robin. Kështu që lutje edhe këshill, Allahu i rujtë.